Ne var Greta, hani yapmaydı. Ne var? Ne var Amerika Başkanı, Evalette Durkas, Kuştar, Struktur, Andarsi, Militante Bashkimi Demokratik për Integrim, Lejoni që fillimisht të falenderoj shokun tim Ardanin për punën e shkëlqyer bashkë me grupin punës në gjitha komisionet dhe në afat shumë të shkurt duke respektu gjitha procedurat statutare që të vinë në një kuvend solen, kuvend nga i cili ne nuk jemi që marrë funksione për kënaqjet e vetën, po i nderuar kryetar, sot marrim obligim të ri për një fillim të ri. Fillim të ri në çajirin e Ali Ahmetit, në bastionin e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe duke kaluar këtë rrugë të gjatë, dikund 17 vite, ne jemi shëndru në një familje e madhe, e cila shumë mirë njihemi në njëri tjetrin, andaj, shumë pak është me rëndësi se kush është kryetar dege, kush është kryetar këshilli, kush është antar dege, e kush nuk është. Mjafton të jesh antar dhe aktivist i Bashkimit Demokratik për Integrim, e ka të bashkimit të Bashkimit. Tjesht, ne sot po e rikthejmë që në Çajir ka një adresë, ka një kryetar dege, ka një kryesi dege, i kemi kryetar të këshilla vendor bashkë me kryesit e tyre dhe antarët dhe qytetarët, sepse ne asë njerës kemi punu vetëm për Çajirin, ne asë njerës kemi punu vetëm për Bashkimin Demokratik për Integrim, sepse të mirat e Bashkimit për Integrim i përjeton çdo qytetar i Shkupit. Faleminderit Ali Ahmeti që Shkupin e shëndrove në qendër të rëndësishme të shqiptarëve në Maqedoni. Nuk jemi në Prishtinë. Nuk jemi në Prishtinë, zgjedhore jemi në kuvend zgjedhor. Mund të përmend që ne në Shkup kemi pas vetëm 4 paralele në gjimnazin Zakir Shmarku, sot kemi 4 shkolla, 4 drejtorë që udhëheqin me shkollat e mesme në nivel qytetit Shkupit dhe djetra tjera ku fëmijët tonë mësojnë me gjuhën e tyre antare, duke kurorzu në Universitetin e Antareza, duke pas në Universitetin e Tetovës, Universitetin e Evropës Jugendore, dhe kush nuk don të shokë e ndryshim, në me thonë, nuk ka mundësi vetëm nëse nuk ka dëshirë për pa ndryshime që ka ndohë në qytetin e Shkupit. Ne nuk ndalim e këtu, ne sot marim lisupet tona, obligimet e reja dhe prej sot e tutje, prej të hënën, ne dhe jemi në teren me qytetarët tonë për të bo programin e ri të Bashkimit Demokratik për Integrim në Çajir dhe në përgjithësi, për të dalë me ofertën e re, për të dalë me zgjidhjet e reja, për të dalë me punësimet e reja, me investimet e reja, me shkolla më të mirë, me shëndetësim më të mirë, me një jetë, me një standard më të mirë për qytetarin tonë. Andaj pra, a du të jonë kryesor dhe jetë kontakti i drejt për drejt i joni me qytetarin. Pra ndaj, përveç ty në organeve që janë, që i shojmë sot këtë dhe që zidhen, instrument i rëndësishëm i degës e Bashkimit Demokratik për Integrim, do jenë edhe koordinatorët për sdo vend votimi. Do jenë 50 koordinatorë të cilët nuk do kënë detyrë të punojnë dhe të japin pasyrën vetëm ditën e zgjedhjeve, pa do në vazhdimësi, do e furnizojmë dhe informojmë kryetarin e degës dhe kryesin e degës se si është puna në çdo vend votim dhe të shojmë se ku mungon, ku kemi gabu dhe ku e kemi tepru. Për bënje balans, sepse këto 4.000 punësime ka shku posluj se çdo familje e Çajirit e ka shiju që tjetë sot tjetë në shëndetësi, tjetë në arsim, tjetë në institucione shtetërore. Në të tyre jona dhe jetë ato familje të nëmëhoja dhe cilët ende për x arsye, nuk e kanë dje dorën e ngrohtë Ali Ahmetit të BDI-s, dhe e detyre jonë që ne që këmë të rëbasin të ato. Dhe e detyre jonë që të temeluse që ishën me ne në 2002-ën, për x arsye, nuk janë sot me ne, nuk dhe presim që ato të vinte ne. Ne dhe shkëmë të ato të shojmë si ku kemi ka vinte të vinte. Sepse, ata ishin në bingët në Bashkimin Demokratik për Integrim dhe Mushtrinë Shkrimtare Kombëtare.
Ata vendin e kanë aty ku dheqen jagneti, aty ku është bashkimi demokratik për integrim, dhe po ashtu, ne dëshmojmë edhe 2006-2008, momentet më të vështira të bashkimit demokratik për integrim dhe shqiptarëve në Maqedoni, kur nuk u respektu verdikti i shqiptarëve dhe u tentu që t'imponohet një rregull se nuk është në rëndësi si votojnë shqiptarët, në rëndësi është se si don partneri i Maqedonas. Ata të cilët ishim dhe ne, tek semaforët, tek blokimi i rrugëve, tek blokimi i institucioneve, ne di morim incizime të shohim, a janë me ne, a ishën të mirat e bashkimit demokratik për integrim, dhe edhe ato nuk të presim që të vinë të ne, ne do të rëgjesit të tërbasin dhe dyrët e tyre, dhe do komunikojmë me ta të shohim se ku është gabimi jo, ku është lëshimi jo, ku më misurojmë. Ajo që është si arritës dhe që respektohet dhe i fund regulladet atë që e thot Ali Ahmeti, sot është këtu prezente, pra nuk mundet femra shqiptarët bjetë 50% e elektoratit dhe mos përqijet në degët tona, në këshillin vendor tonë, në këshillin dikësirës, apo të kënë tjetër. Po këtë nuk e kemi vim fjallë. Sot dega e qajirit do të 35%, 20% dhe njënë një dega skandinave me prezencen e femrës dhe bashkë të me thonë bura e bra, do punojnë për të në ringrit, për bastionin e bashkimit demokratik në qajirë dhe djetë një dek shemull për dek tjera dhe më tonë, se të si dhëtë djetë për fasimi i grave në tonë. Andaj! Sot e tutje, po mërë parasysh se kush ka funksion kush jo, juftoj që gjithë bashkë, të komunikojmë prej të honës andej, të punojmë bashkë, drejt realizimit të programit tonë, qëllimeve tona, dhe këtë në mirë pra qajiri të jetë atë që e meriton të mërë vendin e merituar, dhe ta shëkutje, dhe punoj fuqishëm që nuk duhet të keni dilemën në zjedhe a fitojmë a humbje. Dhe punoj fuqishëm që ditën e zjedhe të keni vetëm një dilemë. Sa dhe jetë e thellë fitoria e bashkimit demokratik për një një. Dhe i takon qajirit e sarajqit dy dek më kuhoja të mendojnë edhe për më dhegjimit. Për dek që në më dojnë. E fillun me vendbanimet që nuk kanë gjetë e trajtim të duhur, sepse nuk kanë asë qilë vendor, asë dek. Nuk i lëmë atë në lëmoshën e komunave të cilët nuk i kanë trajtuar, nuk kanë luarën, apo edhe i kanë bo presione. E fillun pra, ta shëtutje, lisishe dhe një gjishtoni dhe e pjesët qajirit, dhe të njëtëm pra në rezi bashkë ma të shqipta që jetojnë dhe gravitojnë dhe Gjorgj e Karposh dhe jenë pjesë e degës e Saraj. Ne si qajirë, një ndër misionet është që të punojmë që të delë në si përfaqe realiteti i vërtet edhe në degën e Kutelit. Atje jemi afër shumicës ose shumicë qiptare, duhet punojmë me qytetarët tonë, të bëjnë regjistrimin e adresave aty ku jetojnë dhe veprojnë, sepse është komunë ku shqiptarët duhet të përfaqësojnë më me dignitet të ardhmen dhe minimumit duhet të jenë, domethënë, me kryetar këshille, me funksione tjera që të kenë trajtimin që e meritojnë. Mendoj se na pret shumë punë dhe edhe njëherë ju falenderoj sinqerisht për përkrahjen që kemi marrë në vazhdimësi prej 2005, 2009, 2013 në vazhdimësi si kryetar komune, dhe bashkë me komunën, edhe me Elisarin, dhe bashkë me ju, dhe me thonë t'ju falenderoj për përkrahjen, dhe punojmë drejt fitoreve të reja. Faleminderit.